Përshëndetje e ndjej detyrim moral për të gjithë ju që më keni pyet për babin si a babi, e për gjithë ju që më keni uru qysh me datë 4 në darkë, mos bëj gabim të s'maj men sa ka qenë. E ndjej për detyrim me bë këtë videon me babin, sigurisht nuk desha me postu fotografi të vetë as video nga spitali, sepse nuk mu duke hijshme fare. Megjithatë tani që ka ardhë te shtëpia, e babu si ndihesh? Jem më mirë. E hodhe? Po, ja hodhë. Ja hodhe ti. Më kanë uru njerëz të ndryshëm, i madh e i vogël, punojës aeroportit, punojës policisë, pasagjer, shoke, miqe, të njohure, të panjohure, të famshëm e jo të famshëm, që rëndësi e kanë njerëz, më kanë uru shumë njerëz të punojës të topi, momentin që kam dalë, më kanë thënë të shkume, mos u mërzit, e do bëhet mirë, edhe kam dash me ta thënë, që ke pas dashurinë e shumë njerëzve. Ua ktheshi për gëzime të gjithëve, por unë besoj se prisha dhe punë. Ja, më pa përshta s'më prishe punë, që punë e prishe, s'ke prish punë fare, biles mos tham.